Artist nga Tirana dhe Shkodra me syre profesor dhe piktor të Liceut Artistik Jordan Misja solën punime e tyre të pikturës dhe skulpturës në Ekspozita 17, e mërtuar kështu për shkak të numrit të artistëve pjesëmarrës së saj pikërisht 17 të tillë. Hapja e ekspozitës u bë nga mikpritja e galerisë sote Rozafa Shpuza, e cila falenderoi miqtë e ardhur. Është privilegj për galerinë Oda, është privilegj për Shkodrën me pas tonë këta artista në të njëjtën kohë. Na jena me fat që sante kena me mujt me pa art të mirë, art cilësor. Privilegj dhe kënaqësi e konsideruan çeljen e ekspozitës në Shkodër disa nga artistët protagonistë të saj. Për neve është privilegj dhe kënaqësi që hapim një ekspozitë në qytetin e Shkodrës, që është normalisht qyteti dip të kulturës dhe artit ton kombëtar, që nga Koli Dromeno e më radh deri në ditët tona. Natyrisht, përveç emocioneve, është përgjegjësi maksimale që të prezantohemi me dinjitet dhe cilësisht me veprat tona përpara një publiku i cili është i skalitur në breza me të bukurën dhe me dashurin për artin. Ndërsa për Lindita Zeneli, njërë nga bashkautorët e ekspozitës, si një shkodrane, ky event i sjell kënaqësi të dyfisht. Jam shumë emocionuar se jam qytetin tem dhe normalisht njëherë fjalët priten kur je pranë shtëpisë tonë. Megjithatë, u ndjeva shumë mirë kur folëm bashkë me Rozafen, ishte një çik problem thamë gjithë të vetë, a thu kjo oda e vogël që sot po më duket shumë e madhe dhe na ka mirë prit aq mirë, aq bukur. Por gjithçka shkoi shumë mirë. Ekspozita 17 me piktura dhe skulptura tërhoqi interesin dhe vëmendjen e shumë vizitorëve në mjediset e galerisë Oda.